Edi Rama nuk duhet të trembet senatorve në Partinë Socialiste, por se kserve. Porosia për kryeministrin e ardhshëm vjen nga Arben Malaj, dikur ish bashkëpunëtori i tij në Selin Roz. Përballë gazetarit Patrik Sadikaj në Ora News, Malaj tha se janë pikërisht këta persona që lidhen me pushtetin dhe që e devijojnë atë, ata që rrezikojnë më shumë qeverinë e majtë, sesa politikanët me emër në gjirin e Partisë Socialiste. Nga përvoja gjatë në politiku, mendoj se jo vetëm në Partinë Socialiste, po edhe në partitë e tjera politike, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në vendet e tjera, senatorët, ata që konsiderojnë deputetët me një eksperiencë të gjatë, janë një pjesë e natyrshme dhe dobishme partive politike. Pra partitë politike, sidomos në vendet si Shqipëria, nuk rrezikohen nga ai grupim që quhet senator. Por risku më i madh që tregon edhe qeverisja e keqe e 8 viteve të fundit, ja nuk janë senatorët, janë sekserët. Pra kujdesi kryesor i çdo qeverie të re është që jo të shikoj si armik të saj senatorët, nëse ka riorganizime, grupime të reja apo njërës me eksperiencë tradit, por të kryoj sistemin e vlera cilët mbaj larkë sekserët, ata që ndjen të afërt me vendimarjen dhe që deformojnë vendimarjen, tendra, koncensione. Arben Malaj shprehu këtë këndvështrim të tij për rreziqet me të cilat përballet qeveria e re, ndërsa analizoi një artikull të prestigjioses The Economist, e cila paralajmëronte kryeministrin e ardhshëm Edi Rama të bëjë kujdes nga politikanët me emër në Partinë Socialiste.